Jim pra ai serios, që e punë vetëm për ngjarjet këqija, mendoj të qeshim pak. Të qeshim, do shta e të pro, jo, jo, s'ka gafa ku, ka gafa mes profesionistësh, por unë për shëmbull, të kësa nisa punën në ekran, në kishtë një gjërë që doja të dija, ishte, e kishtë ndë një ushtrim për të bërë për pare se dalësh që mund të artikulosh, se jo gjithmonë, tani, me ndojmë pak një emision gjesi që ti, fillon të flasësh pa u zgjuar akoma, ka në përgjën për ushtrime. Tani, aktorët e përgjithmonë, unë gjeta video në YouTube dhe gabova rënd dhe nuk e dija që e kisha kaq afër zgjidhjet te kolegu im, Paço. E shoj. Ku që ka gjithë? Ku që ka gjithë? Kam vite pa e aplikuar. E kishte si nxemje? Ja, po është... Unë e bëgjështë. Alo, alo. Dëgjo, më dilni qik tani direkt tani vetë. Si është atmosfera? Si... Dëgjo, si është atmosfera do më thua qmimin e parë? Ka që do më po më more ndo një aty afer? Aj se na hedhë në erë tashi. E shumë bukur, bravo, mere atër, mere. Ajta si bërë, nuk i adelti, ajde, ajde, mos kështu se... Po, ajde, mos e qaj kokët ani se i adel... Ku e gjithë të me? Po, batuta ti ka ky. Dhe gja, e rëndësishme është... Mërë një bajmën, po ky ka batuta me bilet direkt. Po, e gjitha kjo, unë mendova që tek ndërtjerësit, kjo ishte mënyra më... e lezeqme për publikum, për të për cjell, edhe për të të falenderuar që ishe me ne në shtëpin tanë. Falemderit.